Prej 31 vitesh, prindërit Tofik Elirie Meta nga fshati Homezhi Shupencës në Bulqiz janë në kërkim të djalit të tyre. Ylberi ishte vetëm 16 vjeç kur mori rrugët e emigrimit. Ai është nisur bashkë me një mik të familjes drejt shtetit fshin të Greqisë, por humbi kontaktet me familjen vetëm pak kohë pasi kishte arritur në Selanik. Mes dhimbjes së madhe të humbjes së birit të tij, Tofiku thotë se prej më shumë se 3 dekadash nuk mori vesh asgjë për djalin e tij. Tash historia e djalit tim është e ditur nga shumë njerëz që ikun kur vetë dhe ai nuk u kthye. Në vitin 94 ka ikë, në 4 qershor të 94. Iku me një mikun tonë shtëpisë. Ai në 3-4 muaj u kthye, kurse Ilberi nuk u kthye. Kam mbredh ballë refugjat nga të gjitha, nuk ka taku njëri. Ai kur iku në aponomit Selanikut. Ati si bëjnë një 2-3 muaj e kishin kap edhe u kthye. Arrin një 3-4 net edhe shkon. Në aponomit Selanikut ka qenë duke punu. E kur ka hik me këtë mikun prapa aty ka shku. Miku më thënë drejtën, që ato 2 fjalë tha, më lodhi krahët. Si nga ka shku tha, nuk e di. Edhe me kaq që e mbylljet më bet që mos e kom pyet asnjëherë kur nuk shkon me mikun në shtëpisë, nuk dyshoj ta fjalë për një rast fatkeqësi të madhe. S'digja, desa s'digja dhe nuk mund të flas. Bëshimi dëshi në rast se 2 shok do heqen bashk, ato edhe më ngel njëri diku pritë zot fatkeqësie, do thotë ndodhi kështu. Nuk është e thonë. Ata kanë kaluar mëna, edhe lumej, ndoshta gomën një qeku di unë. Që kur u largu me 4 qershor, ne e zdim asgjë se ku ka hec, ku ka pushu. Saktë. Më 30 sa vit. Nuk e di që është ta. Sa më shumë gërmosh. Kam frikë se bëjmë dhe gabime njerëzore, pastaj. Ne mendoj tham inshallah do kthehet. Një vit, 2, 3, 5, bo 30 sa vjet. Është zimë shumë. Mes lotësh në sy e me foton e djalit në dorë, nëna e Ylberit ka një apel të madh për të gjithë shqiptarët që jetojnë në shtetin grek, e sidomos për ata që jetojnë në zonën e Selanikut, ku mendohet se Ylberi jetoi për disa kohë. Ajo kërkon të zbulohet nëse djali i saj që sot duhet të jetë rreth 47 vjeç është gjallë. Unë bëj thirrje të gjithëve, kush ta shoh, kush ta njeh, ne të na lëmroj. Se u bën gjatë fardh. U bëni kohë shumë e gjatë. Na lëmrojnë, kush ta din. Ne taj si gazetar, faleminderit. Si na more, ne taj të lutem shumë, pale inshallah mo bëj thirrje të gjithë medjes. Mo na e xhekuni. Të gjithë jeni familjare, të gjithë keni fëmijë. Se di. Megjithse kanë kaluar shumë vite, prindërit e Ylber Metës shpresojnë që të marrin lajm të mirë për djalin e tyre.